Detaje të reja kanë dalë në dritë nga atentati i Sointes që tronditi Vlorën me dy të vrarë. 37-vjeçari Shpatilina dhe 34-vjeçari Hakim Xheza. Bëhet me dije se rrasja dyshohet se ishte planifikuar kohë më parë. Ndërkohë mjeti i tij BMW që u përdor nga atentatorët, i cili u shkrumbua më një herë pas kryerjes së krimit në frakut të Fierit, rezultoni vjedhur më 30 qershor të këtij viti në shijak të Durrësit. Brenda mjetit të djegur, policia ka gjetur 3 armë Kalashnikov që u përdorën për të ekzekutuar dy të rinj nga qyteti bregdetar. Armët tashmë janë dërguar në laboratorin e kriminalistikës për të konstatuar nëse ka ndonjë gjurmë, e cila mund të çojë në zbulimin e autorëve që qëlluan ndaj Shpatilenës dhe Hakim Xhezos. Ndërkohë në vendin ku u kry atentati, policia ka gjetur rreth 20 gëzhoja të armës automatike. Burime për syri televizion bëjmë dije se grupi hetimor ka sekuestruar kamerat e sigurisë në shumë lokale të qytetit bregdetar, të cilat mund të shfaqin personat që kanë udhëtuar me mjetin tip BMW, që mund të mos kenë përdorur maska para se të dilin në autostradë për të kryer krimin. Gjithashtu janë marrë në pyetje njerëz të afërm të viktimave Shpatilina dhe Hakim Xhezo, me qëllim zbulimin e lëvizjeve të tyre gjatë ditëve të fundit dhe vendet ku kanë qëndruar dhe frekuentuar. Dyshohet se autorët që organizuan këtë atentat kanë qenë më shumë se 3 persona, pasi 2 persona të tjerë dyshohet se lëvizin në Vlorë me një automjet dhe vëzhgonin lëvizjet e Lenës dhe Xhezos prej ditësh. Këta kishin rolin e informatorit, ndërsa 3 persona të tjerë në automjetin tip BMW kishin rolin e ekzekutorëve. Sapo autorët që vëzhgonin lëvizjet kanë parë që viktimat po lëvizin me mjet të pablinduar, kanë vendosur të kryejnë atentatin dhe janë vënë në ndjekje të makinës që lëvizte Lena dhe Xhezo. Burime bën me dije se ditën e atentatit dy të rinjt nuk kanë pasur takime as një person. Ata ishin nisur drejt burgut të Lushnjës ku dyshohet se do të çonin rroba dhe ushqime. Eduard Xhezos. Ngjarja rënë ndodhi mëngjesin e Sointes rreth orës 9:50 në dalit të fshatit Panaja. Nga një makinë BMW pa targa u qulluan nga së paku 3 persona drejt mjetit Benz, në të cilën po udhëtonin 34-vjeçari Hakim Xhezo dhe 37-vjeçari Shpatilina. Hakmarrja dyshohet se fshihet pas kësaj ngjarje, pasi viktimat rezultojnë të jenë të implikuar në vrasjen e biznesmenit Arben Beqiraj në gushtin e vitit të 2019-s.